Tash për qeverinë e kryeministrit Kurti, a po i bën apel me të ndihmu naj sen? A, po, Albin Kurtit i ndihmoj, shumë i ndihmoj. Allah e shpërbleftë. A i bën apel me të ndihmu ai tyje? Vetëm ti mu Albin Kurti ndihmon, më rrit më socionin, në këmë të dhënë botën me qito, ditë për ditë të je. Faleminderit shumë. Albini, Hashim Thaçi, ku Hashim Thaçi, ku Abaseli, na ka marrë në qafë, na ka marrë. Na ka pru lirinë te dera, që me flamura. Me flamura. Kush i ka vnu këta flamura? Unë edhe Osmani ka vnu. Po, a? Se jeni marak, alo, po shihe që, po. E Osmani, a konë pjesë e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, a jo? Po, po, konë se këtu, kur ka pas ra shkove i po. katastrofa, konë. Katastrofa, konë. Po, po ti motra a ki, se ti e motra? Jo, motra nuk kam bërë vllaznin keq. A vinë shohin, vizitojnë vllaznit? Ja. Heq pse? Nuk kam se i kanë mytë shkove keq ato që i kanë mytë Babën Adem Jasharin edhe ata i kanë mytë keq, i ka bërë shumë e me gjallë. Po, a? Shka me bërë. Po. E prind to atë kanë vdek, a i ki gjallë? Veç dy vllazni i kam, njënë e kam një Bekim edhe Jetmir e kam një që ta kanë metë, një nanë e kanë gjallë. A vinë me të vizitu tyje? Vinë kanjëherë qështu për bajram dalin, vinë bojnë bajram. Tash, po, tash bajrami, tash nashta parë kanë me të vizitu, a? Po, vinë vllaznia me qështu më shuj, shka me bo qëno. Po për, kjo që e pat emrin? Remzie Dema. Remzie Demën, kush kujdeset, a ti e këqyrë? Unë e këqyri, unë e laj, shpërlaj, laj teshat maqinë, krejt. Po, dhe më kjo që sa vjetë s'ful? A, mati është e smut kjo. Kjo ka lind qështu e smuta? Qështu të ka lind. Zoti ndihmoft. Inshallah edhe ty qështu. Më faleminderit shumë. Tash mos po presim Osmanin, mos po na vjen edhe pak edhe me marrë intervistë edhe Osmanin. Po, po nashta vonohet ai, nashta nuk vjen. Mos po vonohet shumë. Po, ja, nashta vonohet shumë. Çka po do, a pe kupton këto, apo mundesh me marrë vesh me Remzien? Po, po ndihmoj, qështu po do të mi dhonë vetë ujë, vetë bukë, kjo nuk din vetë me hongër. Ju, a? Veç unë kur të maraj. Po, a nuk din as me hongër vetë? Ja. Remzia, pja bën kamerës me durë. Gjëna, të gjëna. Gjëna, po. A i ki uniformën e UÇK-së mrena? Po. A mujna me hi me pa, hajde. Hajde kamera. Qëno, që dhe këta i kom ble për bajram. Hajde, ble. Hajde. Këqyre? Që? Uniformën e ushtrisë çlirimtare të Kosovës e paska këto, a? Që? Që, edhe këto, a, bravo. Qyre pancerin? Atje. Shpinja paska rregullu, mirë Halili. Qyre? Qyre këto, ble. Qyre? Qyre kapuqat? Hin, hin atë mund në shmiqet. Babada. Adem Jasharin e paske... Kjo është dhoma ku flen ti me Osmanin. Jo, për me Llallën po fle, ai po flen ato në ai. Po, a? Po. E, ti me Remzijet qëto, a? A? Ti me Remzijet? Po. Aha, okej. Që ajo? Po e këqyr vllovi jem, hej. Po, hajde. Qyre që këm bën jatë për gjallë, që gjinje që po na bina arqe. Pas kam pru njerëz, thash. E, Zoti shpërbleft. E hamdulillah për Zotin. Hajde dalmi te kjo dhoma tjetër për na thirr Remzia çka po do me na kallzu, edhe këtu e paske Adem Jasharin. Hajde. Po, që? Dhe Halil Kastrati. Po të, e, Blend, a ko, Remzia pe puth, a pe puth Halilin, a pe puth. Qafe, qafe. Pe don Halil Kastratin shumë. Edhe Adem Ramadanin, a? Ne do të puthim një herë, bre. E, jam ka maru shpijën, bravo. Po, hajde do. Që Adem Jashari edhe kënej. Po kështë... Që që? E, afru të kuzhinë, hej. Ademi, bu edhe ato. Hajde. Hajde, Blend. Hajde. Hajde, hajde, Sevdije. Hajde, Blend.